Vendimi Gjermanisë i shkruar nga partia është vendim politik. Fjalë për fjalë pretenca që Darama pas publikimit të skandalit Xhafaj. Përveç deklaratave publike, ish deputeti i Partisë Demokratike Ervin Saljani ka kundërshtuar në rrugë ligjore dënimin me një vit burg dhënë për të nga gjykata e Tiranës. Ankimi i firmosur nga avokati Saljanit, Ledio Braho, është depozituar në gjykatën e apelit të kryeqytetit. I kontaktuar nga A2CNN, avokati Braho konfirmoi se bëhet fjalë për një ankim formal me qëllim kapjen e afateve kohore të ankimimit. Në ditët në vijim do të depozitojmë ankimin e plotë dhe të argumentuar përmes të cilit do t'i kërkojmë apelit të ndryshojë vendimin e shkallës së parë dhe të deklarojë të pafajshëm ish deputetin Ervin Saljani, tha avokati Braho. Përveç pretendimeve për munges provash, vend të konsiderueshëm në ankim pritet të zënë edhe argumentet e ish deputetit për falsifikim faktesh nga ana e gjyqtarit Artan Gjermeni në vendimin arsyetuar të gjykatës. Ankim kundër vendimit të shpallur më 18 dhjetor 2019 ka bërë edhe gazetari Jetmirol Dashi, i cili u dënua me 100 orë punë në interes të publikut, si edhe i fajsuari si aktrues i zërit të vëllait të ish-ministrit të brendshëm në audiopërgjimin Babalia, Fredi Alizoti, i dënuar me 2 vite burg. Burime pranë gjykatës nuk konfirmuan depozitimin e një ankimi nga Albert Veliu, i njohur si Babalia, kundër dënimit me 3 vjet e 5 muaj burg dhënë në mungesë të tij.